drejt bashkë çarçave të gjona. Aty filloi pastaj jo sm klas fare më tha mua, jo. Përshëndetje. Më thotë Edi mua. Edi tha ti s'u sfa. Si ç'ishte kjo fjalë tani sm klas fare? Mu më drejtove me këtë fjalë tani sm klas fare? Po da sm klas fare. Po jo më mua tash më thon, nuk kam shpej në një me panorë të keq. Më folën me, më folën me njerëz. Unë nuk kam folën me tendencë mas i ri deri tani tash. Dakor? Po ta dish mirë tash s'u folën. Oh, i buna bete sonit, tash për zotin i të konforë shumë. Lene më qa zotit tash edhe dhe fetarën të më. Këtu rënë dova ono. Së më plasë fare, pa edhe më së më ruët fare tash. Të këtë? Këtu dhe gratë dhe më abeti. Më qa për qërqave? Pa pak të më abeti. Pa ne për për të shë e joni ati për qërqave tash. Ska gjo më ndi mua, po ju më ska gjo. Hejti. Për jo breket, përse ore, qërqave dhe qërqave dhe breket dhe në breket. Së gjë tjetër. Nuk i kisha të unë, kisha të shi. Po pëse u goca që në lajmë breket në qovlim. Po pa ne për të them, për këtë për them. Pa ndaj u fus. Nuk e kam të unë, bro, me unë e kam të unë. Jo, kjo është fetare, mas ma përsik të. Jo, se është edhe ndalume, edhe po edhe moralisht nuk ish bove për ty, edhe në rrugë, edhe në lokal, me kur, në asë suatë. Nese, ajo tani e kuptoj situatën, edhe folë tani këtë drejtë tani që fajfa. Shumë mje pak shumë të me zinë zionë. Tamo, ti kishe drejtë se tani e kuptoj, ta. I thashun, gjithë se si, mund do ma bosh Allah dhe i thashun, që të thash atë fjallin që nuk do. A ma ke bo Allah dhe i thashun? Ka valigo shumë gjohën... Normal, ma po më fejnë ka bërë Allah, ma ka bërë Allah. Në Islam, fjalla Allah është peshon aj shumë sa nuk mund të amendosh dhe. Sa e mishë e vrra. Ton, edhe i thashun, farë që unë ndosh të thashun një fjallin. Pali që cipi, vaj. Po normal, o pjarë. Seriozisht është shumë e shajtë. O pjarë, vaj. Edhe unë ndjeva, edhe unë ndjeva keq që ja thash atë fjalë bardha, e kupton, unë ndjeva. Po di se i gjeva u lëndova, po se u lëndova. Edhe u prega pa lëndë prej vetë. Prega vaj, në fund drejtë. Edhe ti. Mirë, s'ka lënë ajër gusta në kohën. Në kohën në shtëpi. Po po më zëvon. Ki më ka po me vlla o me po motor me on për diçka jo telekomon. Po ti në shtëpi time. Po diçka. Ti ose si ti. Po. Ama po këtu shtëpi. Po prek cedër në herë. Po ti çka ke të qenë apo? Kjo është ridoc. Oh. Çfarë fjalë? Ai po vjen me fjalën? E që ndihë është dërbjë, dësë. Që u kena fillu, jena themelu së të sajgjës. Kjo është akrejbi, që janë në nëstime. Tu pasaj... Kam... Këtu kam i tatuash bugu, për. Ko? Ça vini dhe sesh? Për të sa, për të vinë? Që vini? Var? Violinën dhe pedagogë. O, violinën. Këto është një pjesë e imi e shkujtë në të. Kompozim. Këto? Po. Jo, arra. Ka shumë vite. Po. Te i kompoz shumë vite, po. Po regullohen të, ha? Regullohen të pazë. Kam dhe këtë. Kom dash me bo gjithë tyrën tatuajën. A që të shmen kam qenë, Allah, se kam qenë shumë shumë. Jo, ne. Po, para sa kohë që ka bërë? Këto i kësha bo, para se të falja. Në këtoj, ma në mëna. Po... Po me qunat me thildoca, vazhdojnë, ve? Unë e prajë e kemi qenë. Unë jam dam ato... Ne jemi ndarë në vitin 2014. Këtan... Në mbylla kapitullin në vitin 2014 për gjëra që nuk po esë në modë. Asi gjë nuk ka preci, e rësush. Në rëtëm, jo. Dhe... Jemi të gjurë, që asë në komunikë.